Këto ditë fund viti nuk janë gjithmonë të lehta për të gjithë ne. Disa po e mbyllin me një vit fitore, me një vit suksesi, sidoqoftë ai sukses për ty. Disa tjerë me lodhje, me zhgënjim, me pyetje pa përgjigje. Dhe nëse jetë këta dytët, dua të them këtë gjë. Ti nuk je vonë, ti nuk je i prapambetur, ti nuk je i humbur. Ky vit nuk ishte ai që prisje, por ishte ai vit që të mësoi, të forcoi, të bëri më të vetëdijshëm. Ky mesazh është për gjithë ata që në këtë moment janë smur, për gjithë ata që janë larg familjes, për gjithë ata që janë të ndarë ose që kanë përjetuar një ndarje ose që ndihen të harruar. Dhe ky mesazh është për ty. Nëse do të kalosh të vit të ri për herë të parë, pa njeriu tënd të dashur, nëse je në ndonjë nga këto vende, dua të them qartë, ti nuk je i padukshëm. Dhimbja jote ka vend dhe heshtja jote ka kuptim. Ndoshta ky vit ka marrë më shumë se të ka dhënë. Ndoshta nuk pate forcë të buzëqeshje gjithmonë, dhe është në rregull, sepse forca nuk duket gjithmonë si fitore. Ndonjëherë forca është thjesht që të zgjohesh edhe një ditë tjetër. Ndoshta nuk ndryshove gjithçka nga jashtë, por diçka brenda teje u zhvendos. Dhe ndonjëherë kjo është fitoria më e madhe. Për vitin që vjen, nuk të uroj thjesht më shumë, të uroj qartësi dhe guxim për të zgjedhur veten dhe forcë për të mos u dorëzuar. Edhe atëherë kur nuk të sheh askush, sepse jeta nuk matet me sa shpejt ecim, por me sa të vërtet jemi në drejtimin tonë. Gëzuar dhe këtë vit, miku im, mikesha ime. Qoftë ky vit, viti kur ti nuk dorëzohesh nga vetja jote, nga të qenurit ti.